përshkrimi shprehës, shqiptarët. Shumica e banorve mbanin armë shumë të bukura, të veshura me argjend. Në brez kishin për zbukurim rrumbuj të mëdhenj prej argjendi. Letra e Tatianës Onjeginit, Pushkin. Po marë guximin t'ju shkruaj, çdo deshet më veç shpirtit tim, e di se është e drejta juaj, të më dënoni me përçmim. Po ju që shihni si po vuaj, me pak më shirë, sa do pak, nuk do më mbraps një zemrak, më parë desha të rriqet për trupin tim, më besomëni. Ju s'do të dinit kur se si, po të mund shpresonja vetë, që kur e kur me plot hare, të kem t'ju shoh, këtu tek ne. Që t'ju dëgjoj si ku vëndoni, t'ju them një fjalë, dhe pastaj, në zemër veç një mallë të mbaj, veç gjerë sërisht në takoni. Po thonë se ju sërini dot, në fshat të heshtur ju mërziti, e ne, në rëjmë më të kotë. Plot gaz se vini e na aviti. Pse artë vetë ashtu në fshat, na gjithë të kjë vend i qetë, t'ju njohë s'do kisha kurfat, s'do kisha turbulim e shkret. Dhe afshi shpirti tim njetë, duke u qetuar kush e di. Një mikut mund t'i bësh amike, dhe shoqe jetës, dhe besnike, dhe zonjë ndershme për shtëpi. Një tjetër jo, askujt njetë, nuk do t'i falja dëshuri. Thank you.
e Tatianës Onjeginit. Mbesomni, ju s'do të dinit kur se si, s'do kisha turbullin shkret. Dhe...